Kosovës duke treguar. Sa keni mbajtur shehur. Sipas të mes prill, kemi biseduar edhe kam tregu se si ka ndodhur, ku më kanë dërguar. Ku këtë diona në serbishtë nuk e kam ditë atëherë, po që ato fjallë që ka mu kujtohë nëse shqip që a kam folë, unë e kret, ja kom dërgohë zëtëre shokri klunë, së kret i kam ditë ato. Dhe pasta ju, zëtë klunë, a keni pasur mundësi që ta adresoni që është... Fillimisht në nga morë me qëtësimin, nëse kemi mujtë me qëtësu, pak për me mujtë se në atë ko, Zoja Vasfija i kishtë vetëm 16 vjetë. Edhe ishte shumë problem me intervistu një 16 vjeqore në kushte lufti. Kena provu me intervistu edhe kena intervistu në njërën të. Kena morë deklaratat e sajna në gjarjen. Kronologikisht, si ka ndohë, si ka rrë edhe deri ku ka shku, deri sa nuk ka rrë në kontakt me një sitë tonë. Edhe gjitha ato raporte pas përfundimit luftës i kemi adresu të pjestarët e policisë të Tunmikut edhe gjandarmerisë franceze cilët kanë qenë të vendosën në regionin e Mitrovicës, Dvushtres. Edhe rasti i zonës Krasniqi është? Pra ka qenë njoftuar me njëherë gjandarmeria, këfori? Me njëherë këfori, gjandarmeria dhe kur u themelu, mandej policia, se policia e Unmikut u themelu pak ma vonë, edhe në te policia Unmikut gjitha dëshmit, dhona dëshmit relevante që na atë ko kemi mujtë mi siguru, dëshmitarët e gjitha tjerat, i kemi adresu te policia Unmikut, te gjandarmeria dhe te këfori. Se nuk u punu në rostin e saj, sa duhet, na atë ko nuk kemi mujt me dhonë përgjegje, pëse nuk u punu, sepse përgjegjësia ishte mandej e dikuj tjetër. Edhe ajo në brenë, në ka brejtë, atëherë në brenë, tashtë edhe në kamë në brejtë edhe në tardë. Sepse ne kemi posë rostin e Zojës Vasfije, po në vene tjera kemi posë edhe rostet tjera. Edhe sëtë asoj dite, të njëjtë atë nuk po mujnë të nëzirin në dritë dëshmit të tyre dhe në dodhit dhe në gjarjet të tyre. Për të këthyre, për të mbetër edhe pak në atë ko, pra, kur e kuptua se qëfar i ka ndodhur zonës Krasniqi, pra tha se sigurisht që ju brejnë të ndërgjegja, por si ishte si themi komunikimi mes juve dhe ushtarëve tjerë? A e fajsonit veten në një faforme ju dhe të tjere që ishte të pafuqeshëm për të mbrojtur gratë dhe vajza që ka? Pikrisht kemi posë probleme, jashtëzakonisht të mdojan me zveti, dere sa nuk jemi rikuperu. Sepse ndjeshim bashkëfajtor, pse nuk kemi mujtë, pse nuk arretëm me mbrojt një vajzë 16 vjeqare. Edhe prej neve, prej se cilit kemi qenë gjendja, ne të aflionim vetë vetën, vetëm një femne e sidomos një vozë e 16 vjeqore, mos të ndodhë një dhunim që fore i ka ndodhë asaj. Po ja që kushtet edhe rathonat edhe në pajisje që fore, ne i kemi posat ku, nuk kemi mujtë bojmë ato që ka është dasht me bo, mirë po kemi bo se nuk kemi leju të përsëritet dhunimi se orë, sepse mandej nuk ka rritë mu përsërit dhunim. Nërko, sa i përket aspektit të trajtimit kështu emocional dhe të anës kështu si temi kështu për të nëmbyturat patriarkatin dhe për të trajtuar rastin, pra, keni diskutuar me të tjere që ta pranojnë zonin e Vasfije, tash pavarësisht dhe askush, pra, si temi të mos jacenoj integritetin, dignitetin e saj, si thjesht ka qenë e fatkeqësi që burrat e Vushtris dhe gjithë Kosovës nuk kanë arritur që ta mbronin. E keni diskutuar këta që nëse dikush eventualisht mund përdor fjallu të mira, të meri masën dhe i tyre. Fillimisht... Se jam i qartë për në këtë që po e them. Fillimisht, dëshëraj me theksu që prej rostit Vasfis ushtarët, sidomos ushtarët e njësit. Pra të ku po flasin po. Se përso zonë e Krasniqi e këtë dim që është një heroin. Sidomos ushtarët, në të ku e njësit i Stanovcit, motiv, drejt për drejt e kanë posë për kresht 16 vjeqare në Vasfije Krasniqi. Edhe jo që i kanë bisedu me ushtarë tjerë, po fillimisht kena bisedu me familje, me nonën tashtë ndjerën e Vasfijës. Ato
i kena kërku shumë folja sojna, pse nas kemi arrit me mbrojt sa duhet, edhe qësht duhet. Edhe jo që i kena bisedu vesh me ata të ofër, po me